O zoti Ukaj po kërkon ndoshta kryeministri Rama të marrë më shumë atribute politike, më shumë kredite politike me situatën në Kosovë, në arenën ndërkombëtare, si personi që ndoshta do t'i kishte qetësuar ujrat, tensionet në rast se do t'ishin konsultuar me të? Në fakt, zoti Rama këtë të parin ka provu në disa raste, ta ketë. Mirë po, asnjëherë nuk ka dalë mirë. Ne mos harrojmë, kemi pas rastin e Open Balkan, kur ai me presidentin Vučić silleshin si president të Balkanit, nëse mund ta them, udhëhes të Balkanit me një ide të tyre, mirë po nuk arritën asesi ta unifikojnë shtetet e Balkanit dhe të kenë pjesë të kësaj iniciative, me pastaj përmes të këtyre deklarimeve, për mendimin tim të pamatura, nga njëherë të zotit Rama, karshi Kosovës, ai mendon ose pretendon që të ketë titularin rajonit dhe të marrë meritat e bashkisë ndërkombëtare si të bashkuarat e Amerikës. Mirë po, unë mendoj se është një qasje e gabushme e kryeministit Rama dhe nuk e ndihmon. Pra po tenton, por nuk do të arrijë, thoni ju. Nuk ka arrit, deri me tani nuk ka arrit, nuk ka arritur, sepse ai ka provumje, por nuk ka arritur, dhe unë mendoj se këtu deklarata, kjo formë e politikë bërjes nuk ka qenë e dobishme, për kundrazi ka qenë e dëmshme, dhe nuk ka shkun interesat e shqiptarve, por vetëm favorin e Serbisë dhe të presidentit Vučić. Zoti Ukaj, edhe një pyetje të fundit, po luan Kurti me kartën e nacionalistit, pra nëse del, le të themi, i fituar nga kjo betejë, do të ketë më shumë kredite politike, jo vetëm tek qytetarët e Kosovës, por ndërkombëtarisht? Në fakt, zoti Kurti po luan me kartën e populizmit dhe kemi pa veprimet e tina dhe vendimet e tina në Kosovë janë populiste. Dhe thuja të gjitha në senalësh dhe i analizon mirë, asni veprim i tia nuk ka qenë veprim që ka qenë interesin e gjithë mbarshëm, mirë po ka qenë veprim i cili i dërgon vota e zotit Kurti dhe vizës vetëvendosje. Dhe kjo qasje e tina është e gabushme, sepse ne pa aleatet tonë strategjik, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe vendet e bashkimit Evropian, të cilat e formuan këtë shtet dhe po e ndërtojnë këtë shtet, po e antarësojnë në mekanizma ndërkombëtar dhe po i shtojnë njohjet për të, nuk do të ekzistoj as zoti Kurti, as lëvizja vetëvendosje dhe nuk do të ekzistonte as Kosova. Kështu që veprimet dhe vendimet të zotit Kurti duhet të jenë në interes të gjithë mbarshëm dhe në interes të Kosovës dhe asësi në interes të zotit Kurti dhe partisë së tij.